Në Mitrovicën e Veriut troll shendo një vetur që nuk ka të vendosur etiket në targat e tyre. Por po aq rrallsh edhe vetura me targa me regjistrim që kanë mbi shkrimin RKS. Kjo pritet të ndryshoj pasi në komunën e Mitrovicës së Veriut, e cila u theqet nga Adriana Hoxhiq, vetëm sa ka filluar të lëshojnë këto dokumente. Shumë serb të Kosovës u pan të hynë aty për të interesuar për procedurën në ndërrimit të targave, për të cilën kanë edhe një muaj afat. Këtë e konfirmon edhe zyrtarja Ministrisë Punëve të Brendshme në këtë institucion, Ardita Ademi Strefi. Po interesimi qytetarëve është që nga fillimi i miratimit të udhëzimit administrativ 03/2022. Numër sakt nuk mund të them deri në përfundim të orarit. Ajo tregon edhe hapat që duhen ndiqen për të kryer këtë ndryshim. Son pala sjell targat, lebrezën e automjetit, si dhe polisën e sigurimit. Më pastaj tek ne merr taksën ekologjike dhe taksën rrugore, kështu që procesi i regjistrimit zgjat maksimum 5 minuta. Ndryshe nga zyrtarët komunal, përfaqësuesit e serbëve në këtë komunë thonë se interesimi nuk është edhe aq i madh. Kosovske dokumente koji dobar deo građana nema. Me që edhe sot fillon zyrtarisht edhe kampanja 60 ditore për ndërrimin e tabelave, mendoj sa fati është shumë jo i shkurtër për shkak se para kush për të ndërruar tabelat është pajisja me dokumentat e Kosovës, të cilat shumica qytetarëve nuk i kanë. Për momentin nuk ka interesim të qytetarët për të ndryshuar targat. Kjo për shkak të konfuzionit të madh që është shkaktuar. Qytetarët mendojnë se gabojnë edhe nëse regjistrojnë, edhe nëse nuk i regjistrojnë automjetet. Mendoj që qytetarët momentalisht e kanë shumë të vështirë dhe nuk e din se çka të vendosin. Vendimin për targat po e mirëpret edhe zyrtari Mitrovicës së Veriut, Skënder Sadiku. Po pastaj është edhe kriza e madhe ekonomike, është dimër i cili shpresoj që do të gjinë solucion edhe shto këtu së fundit që na jemi duke jetuar në Evropë, edhe na jemi pjesë Evropës. I angazhuar që kjo marrëveshje të zbatohet është edhe kryeministri Kurti. Gjatë ditës përmes një deklarate në serbisht, ai ftoi serbët që të reflektojnë dhe të konvertojnë targat e veturave të tyre. Ovakvo nasleđe ne treba biti teret na vašim leđima.